Ministrja në detyre punëve të jashtme të Kosovës, Meliza Haradinaj Stublla, tha të martën se ka dhënë dorëheqje nga kjo detyrë si dhe nga gjitha funksionet në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, pas pretendimeve të ngritura rreth keqpërdorimeve të votave brenda radhëve të kësaj partie. Të hënën paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa vendosi për inumrimin e votave të hedhura me kusht dhe atyre nga diaspora për kandidatët nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Vendimi që ishte pjesë e trajtimit të mbi 200 ankesave pasoi pretendimin e kandidatës së kësaj partie Florentina Gjergjaj, sipas së cilës kandidates Meliza Haradinaj Stublla, siç tha ajo, në mënyrë artificiale i është rritur numri i votave nga personat që kanë futur të dhënat në sistem apo nga personat që kanë bërë numrimin dhe rinumrimin e votave. Në arsyetimin e vendimit, paneli është referuar edhe një video materiali të publikuar nga gazeta në internet Insideri, ku tre persona dëgjohen duke diskutuar lidhur me manipulimin e votave në qendrën për numrimin e tyre dhe përgjatë diskutimeve përmendet edhe emri i bashkëshortit të zonjës Haradinaj Stublla të ketë ofruar para në shkëmbim. Zonja Haradinaj Stublla tha në një postim në Facebook se në rrethana ende të pasqaruara është ndodhur në mes të një skeme, siç e quajti ajo, piramidale të njollosjes, linçimit, trysnisë, manipulimit dhe për këtë e cilëson si detyrim moral dorëheqjen e menjëhershme nga posti i ministres dhe nga gjitha funksionet në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi i tha zërit të Amerikës se rinumrimi i votave ka përfunduar dhe se është kryer në pranitë të policisë dhe prokurorisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me qëllim të që të ndihmojnë në zbarjen e kësaj çështje ka ftuar organet përkasin të rast prokurorinë e shtetit dhe policinë e shtetit, pra kemi pasur hetues të këtyre institucioneve, të cilat natyrisht se kanë bërë punën e tyre, kanë marrë materialet që janë dashur për zhvillimin e hetimeve, por sigurisht se këto institucione besoj mund të flasin më shumë lidhur me aktivitetin në fjalë. Prokuroria e posaçme e Kosovës ndërkaq nuk i është përgjigjur interesimit të zërit të Amerikës rreth kësaj çështjeje. Në një postim më të gjatë, zonja Haradinaj Stublla tha se nuk ndjen përgjegjësi për keqpërdorimet dhe akuzat ndaj saj, duke i bërë thirrje prokurorisë së shtetit të ndriçojë pretendimet. Zonja Haradinaj Stublla u bë ministre jashtme në qeverinë e kryeministrit Avdulla Hoti në qershor të vitit 2020, e cila u themelua pas rrëzimit të qeverisë së ish-kryeministrit Albin Kurti më 25 mars të vitit të kaluar. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.